Këngëtarja madhe e skenës muzikore, më gjithën e kësaj të hëne ka shijuar kafen me të bijen, Besianën, të dyja kanë pirë kafen në rezet e djelit në një nga kafiterit e qytetit. Shkurte Fejza ka një mardhënje të shkullqyë me të bijat, madje ato më shumë duken si shoqe. Besiana, një CEM-a, e ka ndikur rrugën e muzikës ku është mjaft aktive edhe në mbrëmje live.